620 të dënuar do të fitojnë lirin nga qelit e burgimit, fal ligjit për dhënje amnistia. Në një intervist për Euronews Albania, sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Drejtësisë, Ismail Shehu, tregon se kush prej të burgosërve përfiton nga amnistia. Meshkujt që janë dënuar me dënimet formës prerje deri në 3 vite dhe ferma që janë dënuar deri në 4 vite, përveç tyre kemi futur dhe ato persona që janë dënuar me më shumë vite se 3 apo 4, varësisht se janë meshkuj apo femër, kemi futur dhe 1 vit ulje dënimi për të gjithë të dënuarit, meshkuj, dhe 1 vit e gjysmë ulje dënimi për gjithë dënuarit femra. Persona që janë aktualisht ndjeke penale, edhe këto do jenë subjektet amnistisë. Por me limitin që përfituesit do jenë ato që janë në ndjeke penale për kundërvajtje. Megjithatë, jo të gjithë përfitojnë ulje të dënimit. Qoftë ti je dënuar për vrasje, për korrupsion aktiv, terrorizëm, krime kundër shtetit etj., pra është një listë shumë e gjatë me vepra penale, qoftë ti je i dënuar për një nga këto vepra, automatikisht ti nuk përfiton nga amnistia. Qoftë je subjekt i prokurisë posaçme, nuk përfiton nga amnistia. Projekt ligji i diskutuar gjatë nga juristët dhe ekspertët e drejtësisë është hartuar nga Ministria e Drejtësisë dhe sipas ministrit Ulsi Manja është një premtim që realizohet duke reflektuar rekomandimet e institucioneve të reja të drejtësisë si SPAK dhe KLG. Pasi projekt ligji të kaloi në parlament, i cili kërkon 84 vota pro, 15 ditë pas votimit në fletoren zyrtare do të hyjë në fuqi.